Nuk ka konsensus në Këshillin Politik, Partia Socialiste nuk ka pranuar që Këshilli Politik t'i drejtohet me një kërkesë ose BEO-dir për çështjet që palët nuk kanë dakordsi. Opozita jashtëparlamentare paraqiti zyrtarisht kërkesën me 5 pyetje, ku i drejtohet ODIR që t'ia përgjigjet sa më shpejt. Ndërkohë Damian Gjiknuri ka përsëritur thirrjen për opozitën jashtëparlamentare për të dorëzuar në Këshill një propozim konkret. Ndjekim deklaratat e përfaqësuesve të partive në Këshillin Politik pas përfundimit të mbledhjes. Propozimet në Këshill duhet vinë me shkrim dhe ku partitë të prezantojnë qartë pozicionin e tyre, jo me studio televizive, as me deklarata, por me shkrim. Këtë i kërkova, i thash kërkoni kohë, merrni kohë, shkoni se linduaj, shkruani draftet dhe sillini në Këshill për të vazhduar mbledhjen nëse e dëshironi vazhdimin e mbledhjes. Por tentativa si këto që përsëriten njëjtat letra, një herë në shqip, një herë në anglisht, janë vetëm për një arsye: për ta minuar këtë proces, për të thënë që këtu nuk ka konsenzus dhe majoranca po vepron në mënyrë njashme, por mbi gjitha për të bllokuar hyrjen fuqi ose zbatimin, se kushtetuta ka hyrjen fuqi, zbatimin e amendimeve kushtetuese nëpërmjet kodit zgjedhor. Ne nuk do lëmë vakum kushtetues dhe vakum ligjor. Ne do bëjmë çmos që të jemi zgjidhje me opozitën, por nëse ata nuk duan të bëjnë pjesë dhe nuk duan të pronocohen në lidhje me pozicionet e tyre, qoftë dhe me pikat që trajtohen atë draft, ne patjetër do të vazhdojmë. Partia Socialiste vazhdonin më shumë po të njëjtës propozim dhe ju e shikoni qartë që po i bëjnë një hile shqiptarve, po i hedhin hi mbi sy për t'i shitur, e kam thënë përpara, sapunin për djathtë, por nuk e shesim dot, nuk bëhet dot, nuk i gënjejmë dot shqiptarët dhe nuk mund vazhdojmë dot me këtë histori. Nuk duhet vazhdojmë sepse e para premtimet që unë bëj, unë i marë seriosisht. Edhe problemi që kemi ende në Këshill, më duhet ta them, është që antarët e Këshillit kryesisht qojnë për para, apo luftojnë për interesat e ngushta të kryetarëve të tyre. Sot, Partia Socialiste sërisht refuzoi që t'i drejtohemi ose bëhet ODIR-it, dhe përfaqësuesi Partisë Socialiste bojkotoi mbledhjen e Këshillit edhe pse ishim të gatshëm të vazhdonin derisa të gjendesh një konsensus mbi çfarë do t'i çojmë ODIR-it. Ne jemi të gatshëm këtu të vazhdojmë që duke përfaqësuar interesat e shqiptarëve, nxjerrësve shqiptar brenda në Këshill dhe jashtë do të vazhdojmë këtë detyrë për të garantuar standardet ndërkombëtare. Presim që Partia Socialiste të reflektojë sa më parë.